Romeo Vesha i ka qëndrë banorët më të komentuar gjatë edicionit të tretë të Big Brother VIP Albania. Ai arriti të shkojë deri në mesin e 5 finalistëve, por u renditi i tretë në finalen e madhe të Big Brother VIP, ndërsa fituese u shpall Egla Ceno. Megjithatë, mungesa në disa evente të produksionit kanë nxitur spekulimet për hatërmbetje. Mirë po së fundi, ai u bë i gjallë duke publikuar një foto në Instagram bashkë me binjakun e tij Donaldin, gjithmonë aty për njëri tjetrin, shkruan Romeo. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton.